Trajneri i ri i Teutës është prezentuar përpara futbollistëve dhe stafit teknik. Roberto Sorrentino ka marrë zyrtarisht drejtimin e skuadrës dursake, duke premtuar se së bashku me skuadrën do bëjmë të mirën për arritjen e objektivit, që sipas italianit është titulli kampion. Përpara presidentit Hasan Belliu dhe lojtarve, Sorrentino u kërkoi këtyre të fundit impenjim maksimal, ndërsa premtoi fitore në ndeshjen e radhës ndaj Bylisit. Il Presidente mi ha chiesto di vincere il campionato. Presidente, mi ha chiesto di vincere il campionato, po, se io sono fatto, mi ha chiesto di vincere il campionato, mi ha programmazione tre vincere, squadra. Io se fito a nuovo para, ho chiesto di vincere il campionato, e ho chiesto di vincere il campionato. Kamioja e për skuadrën kundërshtare, thot, e di thot që ka një skuadër të mirë, luajnë mirë futboll, ka një sulmues shumë të shpejtë. Megjithatë, thot, unë njoh mirë edhe skuadrën time, por skuadra ime është më e fortë, thot, nga sot e tuti bashkë me ne kolegët, do përgatisim, domethënë, gjithçka, vetëm duhet dim diçka, thot që respekt për gjithë, por frikë për askënd. Ndërkohë, presidenti i Teutës Edmond Hasan Belliu zbardhi dhe detajet rreth marrëveshjes me kompaninë zviceriane. Kanë pranë dy ndeshjet tonës, me të dyja gjenë rastisë të dyja me humbje, i vunë të rrecët defekte në bankin, ata me nduan që tjetë një italian, që se da ta flasim italisht, me nduan të kenë. Në kanë afruar dhe do në afruar lëtar të huaj, që se mos nga Brazilia dhe kanë lidhe me Brazilin, më shumë. Bile dy brazilianë e kanë afruar këtu dhe ata kërkojnë që lojtarët që do provojnë nga trajneri, në qoftë se demeritojnë të jenë pjesë e skuadrës tonë. Aktualisht kush mendimi për të punuar gjatë me ta në fushën e futbollit, futbollistave tanë që do mund të shkojnë në Zvicër e më tutje, edhe ata si në brazilian për të konfirmuar këtu në skuadrën tonë edhe për të shumë lartë për e kjo më dha. Kjo është edhe biznes edhe futbollit e së më lartë. Duhet në fushën jo vetëm të ekipit të parë, duhet në fushën e moshave, të fëmijëve, të paratrive, etj. Skuadra dursake ka zhvilluar tashmë seancën e parë stërvitore në drejtimin e teknikut italian Sorrentino.